U lindë me 24 tetor të vitit 1991, shkollën fillore përfundoi në Pjetër Bogdanit e mesme në Esrem Qabi. Bëhet fjalë për gazetaren dhe moderatoren e Klan Kosovës, Shipe Berisha. Pas i përfundoi shkollën e mesme, ajo vazhdoi të studioj pikrisht atë që bën tash gazetarin. Ajo regjistrua në Universitetin e Prishtinës në degën e gazetarisë dhe në vitin e dytë ajo filloi praktikën dhe pas 3 muajve u pranua në punë. Aty ku është tash 19 vite në televizionin Klan Kosova. Shipe Berisha nga fillimi i karrierës së saj ka qenë gazetare në emisionin Ora 7, ku ka sjellë reportazhe të ndryshme nga Shqipëria dhe Kosova. Dhe pas 7 viteve ajo u bë moderatore këtij emisioni. Shipja përveç emisionit të mëngjesit Ora 7, ku vazhdon ende, ajo pashtu ka qenë moderatore emisionit Double Trouble, ku ka sjellë lojra me mysafir të ndryshëm. Unë jam Shipe Berisha, gazetare dhe moderatore në Klan Kosova në emisionin e mëngjesit Ora 7. Sonte do të shoqëroheni me mua, shpresoj që keni më kënaqë. Pse zgjodhe këtë profesion? Se zgjodha profesionin, nuk e zgjodha, unë e zgjodhi babaj e më për mu. Në fakt, kom njës para 11 viteve, aty edhe ku e kom njës fakultetin, ka qenë viti i dyti fakultetit kër kom startu në Klan Kosova, aty ku është edhe shtëpia e parë, edhe po besoj për një kod gjatë. Se zgjodha profesionin, është arsyet kryesore jam për shkak që më pëlqen me pas komunikim me shumë persona, në anën tjetër më pëlqen që është një profesion tepër atraktiv edhe të bën me pas kontakt me filet ndryshme të njerëzve, edhe ndoshta këtu ku jam te programi mëngjesit është një diversitet i jashtëzakonshëm i njerëzve, historieve, i mysafirëve, më ka bërë me uniqet edhe shumë rahat momentalisht. Sa ka qenë e vështirë rruga jote në gazetari? E vështirë ka qenë se me u qasë me një punë ku s'ke pas përvoj punë ose praktik ma herët, ka qenë kogja e vështirë edhe marë parasysh me qenë me një fakultet gazetarisë në UP ose në Universitetin e Prishtinës, që as pak s'ka pas praktik për flasën pjesën e asoj kur na kemi qenë student, ka qenë bagje e vështirë, po ajës që mu ka jo mundësia prej fakultetit me u qasë pas taj në Klan, e ka bo që pas 3 mujve stafi vet aty redaktor të stafit me mdojlë edhe me mbo pjesë të ekipës tyne, ka qenë shumë e fështirë se ke dit me kom po takosh kush jenë ata personat parë që po të presin, kush është personi parë që po delë, kush është kës staf që po të rëthën, po që rahat të bënë me uni një staf shumë profesionist edhe ndoshta prej tyne kom su shumë, ty ka lu te për sfidat mdoja, sot jemi ku jemi. Sot jep knatësi puna jote që bënë? Knatësi shumë, pse nëse del në ora 6 prej shtëpis edhe mrin hapsirë të punës ku ti punon, t'jep knatësi me domos. Kështu që nëse me një vend të punës lidhësh edhe mishnohësh qatë shumë sa që me i kalu dikun 15 orë, atër i bjen që me pa tjetër që e donë venin e punës, po në anën tjetër, ajo që mjep në shtaknacin matë madhë është stafi mrekullueshëm, shumë profesionist edhe krejt personajët që jën pjesë e temave ditës ku iftojmë studio, pa ashtu edhe storjet shumë të mira që realizohen, edhe pa dyshem që knacia me madhë është publiko. Sa është e lodhshme për ty që t'jesh në këtë profesion? Kur e dënë, edhe së është i lodhshëm. Edhe në herë, bëhët i lodhshëm në momentin që e shetë që ndoshta jetë të punu ma shumë se që e përbalon shëndeti ose organizmet, po në momentin që e bënë me shumë dashni, me shumë qef, mënoj që së është e lodhshme. Thash, me qenë rëthume edhe me njerës të relaksu, me njerës shumë kreativ, shumë mirë, ma dhe i së bëhët mu e lodhshme. Unë e mundona që mëngjeset e mija me njëse, aty njësin startojnë dhe të mija, mundona që me uzgju me pozitivitet edhe mi thonë vetës sot e kini ditë re, na fak e re, dita është për ty kështu që duesh me punu edhe mi adoj dherim funditës. Cila është këshilla më e mirë që ja vetit gjithmonë në punë? Këshilla më e mirë që ja apit vetit në punë është gjdo det, i thonë vetës, edhe nëse s'munësh, dush mi thonë vetës që mundësh, se jënë gjana cilat në servohen, gjana treja që në servohen gjdo dikë, kështu që duhet me ditë edhe duhet mja dojtë, kështu që këshila ma e mirë që mëj mja vetit me një mëngjes, ose ja vetit me një mëngjes kërqona, krejtë sanët kanë në shku mënyrë pozitive sot, kështu që vazhdo kështu. A ke shkuar në punë e nervozuar ndonjëherë?
Jo, gjithmonë janë sanat pozitive, ndoshta edhe marë parasysh që mëngjesi është gogja i hershëm, dim ka njerë më bua nervoz, është e pashmangshme kjo pjesa e nervozës, po që mundona me eliminu, nështa gjoja që mas shumë të mundet me më shqetsu ose me më bua nervoz, nëse veç e di vetën që diçka s'kom të gatshme, edhe i friksona asoj gjoja që pas pak kom e pas një person caktu në studio, nuk e kum bu gati ose diçka t'il, nështa ajo pak më jep stres edhe më shkakto nervozu me vetën tam, po që prej pjesës estetike, karjere më bohemi edhe nervozu prej pjesës estetike, jo gjithë shka mundet me shkun regull, biljes unë e shpesh hi në emision me gjusë syne të lymë, edhe vazhdoj me u grimu edhe të pjesa e emisionit, po që jënë sane që ljargohen se tani vjen energjia pozitive, tu i po akrejt ata njerës që jënë studio, se për me realizu krejt për qatë pun që e bojnë edhe me doa që e me e mira për krejt për shumë familje kosovare që në ndjekin, sigurisht është një staf që nuk të ljen asë më bu nërvoz edhe t'jep energji t'je për të mirë. A ke kujdes jashtë a televizionit? Me tregu drejt, shumë shpesh harroj që punoj në program të mëngjesit. Momentin që dalj, kom qef me qenë shqipja që jom se thjesht jom edhe mrena emisionit edhe jashtë emisionit, kështu që kur dalj, nështa mundona që me pas një staf me qenë e përmbajtshme, mos me qenë dështa shumë qesharake, sido mos vendet ku ka shumë persona, marë parasysh edhe pozitën e punës. Mundona me mbajt vetëm, po jo mos me qenë onë. Unë jom ajo që jom, e thjesht, dalj ashtu edhe e zhvilloj ditën, e përfundoj ditën. Nuk është që përmbana ose e thomë që kom e dalj edhe duna me pas një staf. Unë jom kjo që jom, e thjesht atje, kështu që nuk e kom të komplikume. A kindo një moment kur thua nuk dua të shkoj në punë? Ka asë në momentin, a ndodhë krejtve që zgjohemi në mëngjes ka njerë, jemi matë demeljumë, kështë që ndodhë që edhe unë e thamë që pse po zgjona, ku jam të shko se e tilë, po kur e di pse po zgjona, ku po shkoj, edhe qka po mpretë, më bënë me qenë shumë pozitive edhe i harroj ato momentet e fakta ku mu me i thonë vetës pse po zgjove ka qërët. Shqipe, falimderit që ishe pjesë një kafe me Labin, diçka për fund. Nështë a krejtë si thash pak, po besoj që ju ka pëlqy kjo intervjistë o përgjigjet mija edhe shihemi së shpejte.